Përshëndetje të dashur nxënës, së pari uroj të jeni mirë në shëndet, ju edhe familjarët tuaj. Duke qenë se në këto kohë të vështira, shëndeti është kryefjala e gjithçkaje. Të takojmë sot së bashku në orën e letërsisë, do një me temën e re, por përpara se të kalojmë tek temat e reja, do të kujtojmë ato që kemi bërë një orë më përpara, lidhur me humanizmin në Shqipëri dhe me tiparet e humanizmit dhe tiparet e letërsisë vjetër shqipe në vendin tonë. Cilat ishin faktorët që ndikuan në letërsinë vjetër shqipe? Temat për ditën e sotme janë Marin Barleti, jeta dhe aktiviteti letrar dhe analiza e përgjithshme e historisë së Skënderbeut. Kemi thënë orën e kaluar që letërsia e vjetër shqipe fillon me Marin Barletin dhe mbyllet me Jeronim Beradën. Në fund të kësaj ore mësimore, ju duhet të jeni të aftë të përshkruani momentet kryesore të jetës së Barletit që ndikuan në krimtarinë e tij. Të diskutoni rreth vlerave të vendit që zë Barletin në kulturën dhe historinë e vendit tonë. Të njihni dhe të vlerësoni veprën e Marin Barletit për kontributin e saj si burr themeli i letërsisë së mëvonshme. Të argumentoni mbi tiparet humaniste të veprës së Barletit dhe gjithashtu të analizoni veprën historisë së Skënderbeut. Fjalët kyçe janë: Barleti humanist, humanizmi shqiptar, hero kombëtar, hero jetësor, hero kulturor, kompozicioni i jashtëm, stili heroik, stili letrar, stili historik. Jeta dhe vepra e Marin Barletit. Marin Barleti lindi rreth vitit 1460 në Shkodër. Formimin e tij e mori në shkollat priftërore të veriut të Shqipërisë, si dhe në Venedik, që ishte qendra e humanizmit italian. Pati lidhje të shumta me humanistë shqiptar të kohës, por edhe me humanistë të tjerë. Mori pjesë në mbrojtjen e Shkodrës gjatë pushtimit osman të vitit 1479. Rrethimi i Shkodrës botua në Venedik në vitin 1504. Shkurtore e jetës së papëve dhe të perandorëve 1513, kushtuar Pjetër Engjëllit. Historia e Skënderbeut u shkrua në vitet 1508-1510 dhe u botua në latinisht edhe 3 herë të tjera. Barleti është i pari shkrimtar që shkroi një vepër për figurën e heroit ton kombëtar. Është bashkohës i Skënderbeut. Ai e vizatoi me shumë dashuri dhe përkushtim figurën e heroit ton kombëtar. Kjo vepër u bë pararendëse për të gjitha tekstet e tjera, për të gjitha veprat e tjera kushtuar heroit ton kombëtar. Në këtë vepër, do të dallojmë tiparet e humanizmit. Cilat janë ato tiparet e humanizmit që i prek Marin Barleti në veprën e tij? Natyra njerëzore, adhurimi për lirinë e njerëzit, ndryshimi ndërmjet natyrës njerëzore dhe hyjnore, njerëzit duhet të ndihmojnë njëri tjetrin, ekzaltimi për njeriu në ri, liria e mendimit, kërkimi i drejtësisë, ligjësia e kodeve morale. Por si paraqitet figura e heroit ton kombëtar në veprën e Marin Barletit? Lidhet me disa pika kyçe. Skënderbeu, pra gjergj kastrioti heroin, epoka në të cilën ai lindi, epoka në të cilën u rrit dhe u edukua, kthimi i tij në Shqipëri, roli që luajti në historinë e Evropës, roli që luajti në historinë e Shqipërisë dhe në Shqipëri, dhe betejat e ndryshme për mbrojtjen e trojeve shqiptare. Historia e Skënderbeut. Dalim në disa karakteristikat të përgjithshme të historisë e Skënderbeut, shkruan nga Marin Barleti. Vepra e historia e Skënderbeut u shkrua në latinisht dhe u përkthye pothuajse në të gjitha gjuhët e Europës, sepse, në të vërtet, lufta çlirimtare e arbërorëve, të udhëhequr prej Skënderbeut sipas mendimit politik të njerëzve më të qartë të kohës, kishte një funksion evropian, e cila gjeti shprehjen te ideja për një front të gjerë kundër Osman, që mbeti sidoqoftë në letër nga politika e mbyllur e disa shteteve. Pas rreth 500 vjetësh, në 1965, kjo vepër ju dha edhe publikut shqiptar në gjuhën shqipe, duke na njohur me një të kaluar të lavdishme. Vepra është edhe një dëshmie e zjarta dhe dashurie e shqiptarizmi, burimi kryesor i një literature
të gjërë dhe veprash artistike në piktur, në skulptur, në muzik dhe në kinematografi. Me emrin e Gjergj Kastriotit Skënderbeun, lidhet identiteti ynë dhe krenajëria jonë kombëtare. Lavdia e tij ka qenë për herë simbol qendrese në vitet e rënda e të gjata, peshqullore të rrëborisë turke. Kujtimi i tij ndriçoi rilindësit për realizimin e epopesë së zgjimit kombëtar për pavarësi dhe emancipim. Analiza e përgjithshme e historisë së Skënderbeut. Kompozicioni. Kemi bërë me dy kompozicione, kompozicioni i jashtëm dhe kompozicioni i brendshëm, i përbërë nga dy pjesë, i ndarë në 13 libra, me rrëfime dhe dëshmi. Dhe do të ndeshëm me tre stile, stilin heroik, stilin historik dhe stilin letrar. Krahasimi dhe antiteza janë elementet kryesore të veprës. Tiparet e heroik që dalin nga leximi i veprës historisë së Skënderbeut e Marin Barletit. Në këtë vepër, Skënderbeu, heroin kombëtar, paraqitet me disa tipare, para e ndeshëm si burr shteti, e dyta si strateg, si politikan, dhe e fundit si diplomat. Skënderbeu si burr shteti shfaqet me tiparet sepse ishte i pari që mendoi të formojë shtetin e bashkuar shqiptar. Simbol bashkimi princash, mblodhi kuvendin e Lezhës në Lezhë për tre arsye, si vend nga Asnjanës, që ishte në studimin e Venedikut. Nuk ishte pronë e tij apo e dikujt prej princave të tjerë. Ishte vendodhja e afërt me krujen dhe qendrën e vendit. Veç bashkimit politike e ushtarak u përpoq për bashkimin ekonomik. Skënderbeu si strateg. Metodat e tij janë fitimprurëse, pasi përdor me sukses strategji sulmi, mbrojtjeje dhe tërheqje. Është i pari që shfrytëzoi terrenin e thyer në favor të tij. Përdor strategji inteligjente, jo vetëm me turqit, por edhe me princat shqiptar. Si politikan, pasi parashikon lëvizjet e armikut, bën organizimin politik të shqiptarve, parashikon se ku du të dalë armiku, miku, fshinjët dhe ai vetë. Dhe fundit si diplomat, pasi bën aleancat e duhura, vendos armë pushim kur duhet, di të lidhet me fshinjët, di të lidhet edhe me miqt. Detyrë shtëpie do të keni si kërshetohen në vepër elementet letrare dhe historike. Në që raporte që ndrojnë ato. Por përpara se të mbyllë këto rëmësimi virtuale, duhet ju rikujtoj se për të gjitha paqartësit mund të më kontaktoni. Unë ju lë takim sërish në orën e ardhshme, me të tjera vepra, me të tjera autor. Dhe mos harroni, në këto ditë të vështira karantinimi, miku juaj më i mirë, padyshim do të jetë libri.